Janke që atë kanë do në ty. Pa ja be josh, nuk kanë regull kja. Lili, mas falje se s'pa më i vetë mi. Kom pos me dojnë me i femën sa t'josh. Po, s'po këtë që i mi dojnë me këtë farzonin. Dalën e në bëndonin, kur t'a bëj punën me praptu të thire kjo. Hajgore, bona, hajgore. Qëre, nuk bën më dorzuri, lërë. Unë e di që petardja ta ka shky klaviaturën e fytit, po ti mos të dorzo. E nime, a ke provu në erë me full ndurë? Jo! A din, ti me nejtë ndurën dhe ti moj kumë përpjet në ashtat në leqet zoni. Po thu josh, ha? Gju prava je. Haj! Test! Josh më këthuj zoni, o josh! Josh! Valoj më këthuj zoni, o josh! Ta shemas, kur ki tema serioze, ti qishto ki me full për me të marrë njerë seriosisht. Prit veç pak ta bëj screen shot mas me arru që i zonë. Po josh, e tash, qa po thuti, me provu më këthy normal, a më bën? Ja, valla, jo. Alla, pe provoj. Test! Familja, s'po bën? Shkova unë me pide, ojse më ka tjerë pyti edhe ta arru i zonë në zonë e komilë. Hajt, hajt, shka. Gjeje, josh kush është? Josh, gjeje. Po gjeje është drall. Qa kjo josh? Allah hile josh, është eftev që ke ujë si ti. Josh, po më interesen me ditë pse e monë gojnë qitë. A të ka rëgë për më unja qka? Josh, o josh është drall me ty për flasë. Brejkë se nuk përdu me full me ty, nuk për mëj me të pansi. Pa qka të kom bëhë, kem Kardashiane. O, ik më s'she kur kosh nga të mi, ik. O, ti mu më shërdhëfsh, he. Po sa njëre ka qef me nejt me mu, menja s'ta merë. Që për shembol bashkimi halës e vdi. Flau ka i del me nejt me mu, se kam humur një vindet në ullë të ojosh. Di që ka me bon laf, di që shme mojt njërin me muhabet. O, ti më njëve me thom diqka esens dhe. Atë ka kazun e sen lata për mu. Po ketë në pëmje alo mire që ata po amot. Ju sen, po pësë më kalëzën ti? Na shtë nashkanë muhabeti. Na dënë nuk është mirë me prish raportet, o josh. Aj, ja, unë e ti nuk mujna me pas raportet mira. Na me bo mu bo bashkë bomë si plusi me minus që së nëzica. Plus edhe minus bojnë plus. Oj, lupa po i ka tashti që të nguj. Po ka dalë, zdralë, o njëri e gërë, qëllë pak, me rëvetën me të mirë. I do është të shkurë të josh. Një herë djenë ke mundësi, jo dy herë. Edhe josh, ka peke që të ka pëqë posh, alojnë që zdralë të ka bo. Edhe kështë flekët e mira dëbut, ata kësha bo një minival, të kësha këthil, që shpa flekë këkeshe që shtë i kësha bo. A josh, a josh, o që ma dhurem! Mosë e brek, mosë e vroj, e gjuin malë. Dhe djenë e po ka akull në javë, kur kësh nuk gjonë. A josh, a ma dhurem! O, zdrauli, këtë ma thyt dërën e mire dëbut. Qa më desh me orë këtë klub, bre, një klub budoll. O, ku je trejneri ma i mirë në balkonin përëndimore me gjërë. Hajde mirë se je vëllatë. Vëjme se më tuj ti mund zemë, heqë, ku gjëmë, a bëmës me full heqë? Pa. A i një orë kërët? Pa, që kërët i një gotë jemi, po. Organizeje bimi që të nëzyre të sotit, të një mojnë e zemë të gjinëm. Pa, anë, mirë shumë, po. Po, frëth, që je pa qere të shka? Kur gjëllatë, e po ta një problem vogël, pak shqecime, po i ratu. Kështë nga ngonës, be? Mësë nga ngonë sekretori, që ke thonë e mbi pish, atë që ta dresit vrojsh të, ka pelti i një oqë, vroja me njëherë, hes, se që shtu e këta majmuna, ta kështë dhe me këpështin ali, na nuk liftojmë, vjen drenicën a shliren, na që me shlirojmë, që ta shusha më të kjo? Tale bre lotë, se kur gjë nuk i bona, as kur gjë nuk i këmë thonë, ka tale bre lotë. Vë, vesh me njëni me qku di që ka keqë, për joshën dresit ta, vroj. Ja lotë kjo, kur që su m'ka bo, po drenushin s'pa muj me dëllugit. Pa vroje be josh, vroje, ku është pengën veç e vronë, është i në kërë, kërën e që nuje dhe qashë, kryet ke punë, hetë në mund kërëti. A nive që jënë t'je rinëvu të otërën këmëtar? Që ka thu, bre? Të vë. A ku këna po ërë, bena, dhe për artistike, ku këna po, hajtë? Në është lotë për mirë, se thujnë që është i maru mi vërë. Hajtë e josh, hajtë në kërë nuë, hetë. Hajtë, hajtë, hajtë. Ku
A the përshkujnë atë së odi, mi a bo për ajë zyre. Ja, me mu, ja. Ja, Prishtin Ali. Se theshe vinë drenica, dhe që unë në shlerojnë, tani na, dhe përtojmë. Prishtin Ali, Pinjel, dhe të lertë mundit. Pas ka vend, bre, lo, që vish josh është më ropa. E, hec, e di që ka vend, për hec, se veç i po këshy me kërsy, dhe me në shtrejtu në oftat më zdvijet, dhe e ke boni pjesë minës se diçka ti. Pa diçka, kap dhe se kjerën, shtenja një tull të goze dhe hec me mu. A diçka, lota, ajtë vazhdojnë një në hec po vi që po... Ja kemi orë! Ka dhe se kjerën se për ta dojshit. Manat, manat, jo. Silupni, rrëfle, qashtu. Hajde, qënë qapin, qënë. Bra. Susu, urime, urime për zyrën e re, urime. Falimderit, qënë tare. A jo, vedjem, nuk e mira. Që bërë ma dne, edhe ma drejt. Ja, ja, lipë shumë ta. Që lipëm tarë, që danë folione me pagu. Që lipëm tarë, këna, apo. Që lipëm tarë, që danë folione me pagu, shenë. Me ta veç pak një kime. Shumë përnë që. Folion me palushin me ta qelë edhe ty një zyre, qërto sikur temën, edhe ti për shambull aty me punu agencion turistik, me shqit bileta, ha? Jo, më qëfar agencion, jo, jo. Po qëllirintar, po më dhimë është ti mu, qërqysh kemi, si gjuna, se ta është ti mu balilat me dha kumë, që une qelë azyre me ta është ti veç përin. Une foli me balilat edhe i thëmë balosh, me të vjen qëllirintarit të une zyre, punën na i samë që për shambull të gjejna i pun të letën, punën shkon ma blim burekun, shkon ma blim burekun, ma përësit kafën, mi fshin këpucat, ma gjumë bërë logon, edhin, që si pun të letat që, une nuk të rënoj shumë, se une të kom djallë të miqës, na jena fare fes, ta? Une me shumë të aporësit bukën të jo. Pa dhe? Edhe me ta gjumë bërë logon. Po. Ja, bobo, se me spënoj, diri sa ta kam bobo në gjot, a e hek për mu. Përhaj, përhaj! Po, hajde, bali jem, maj mirim bot. A, va, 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 va. Rinar, a vetë në qëtu ka rrigën? Sfat, urime për zyret e ri, suksese matë mira të sfat. Falimderit shumë se krej. Balosh, a vëtë pëlqenë që shë këmë drejtë zyren? Halo, nuk e këmë përfundu krejtë, Balosh, veç që të kupeshe tavolinën, e këmë ka rrigën këtu unë e kuullëna, e ty, Balosh, për ty e këmë menu një venë për masë, kështu, që ti me më dalë për para, e ta këmë menu këtu me ta qitë një karik, ti mu ullë qëtu, bash, Balosh? Kushtoj balë? Knej, boli, knej, knej. Po, e ti më ullu për balë me e balësh edhe me najtë atës i basë. A fëtë pëlqen balë? Nge, boli. Nuk kine vëjti për mu më menu se, se boli nuk a me nejtë. Ti ke me nejtë, e këme bon dizajnë e marketingë gjësene. Te veç grahe boli për boli me stanin, heq. Suad, e veç e gëzëfsh këtë fazyrje, edhe ngëm. Qka të kish nevoj me të një mu, veç thujim se unë kam të kune për dizajnë interjer. Ngëm. Suad. Mas pori që do të me bonsh, që të me qitë dhe perde se pët kalë ka dili. Edhe që ka mune me bonsh, në përqyshe, me qitë lula a më gjaula. Muret, e qesu një piktur kënej, një o kënej, me nëjë kaulja në i sen. Që të avëlinë të suadë. Që të avëlinë, të i bitat e në tene, i këm shumë të mira, ja këmë donë ajteni të tezës, kërë patë martu. A besën, krejt, e gërot, ma patë më lypë erneken, pa, si ja këmë donë se këm shkri mentu. A, koja, në mënë ku pas ke shkri menë. Për vëllohë në qëllim të orë punë me nërëva pështë. A i kur për të hupë vekë za se për gjonë fjenë ma rafsh dhja vë ditë për shkojnë pështë. Për vynë shumë koncentrimi madhë për me dalë të ndenja e mirë. Shumë, shumë, mas frimë shumë, shumë. A, latë, a fjani mua bete, bre. Vroje, vroje se sytë nuk po mëjmja, po, vroje që janë. Ka dole josh, qa ki kështë, qëllë pak, q
Qështu dhe ma herët këtë ma thyrë dërën, bë një update pak. Ha, ti klape! Që? Unë se dhe mund, të kam zinë djoni të lotë, e këmë qërë zyën, një më bani muhabetet kërë, të këtë muhabetet grove. Qa me joshën? Etë për shepë joshën? Pa, po lotë kësë më pranën. Ta me të! Qa dhe të me dhe me joshën? Para i bajro. Jo, atë tjetërën. Para i poshtë. E me joshën, atë tjetërën? Kukë e shumë i buta. Ja, për e joshën, jela i lekret, por zyrte. Duhet me thonë, falim dhe jeri. Sko përse, lotë. Ue, jo, ajo është mu për këtitët me thonë. Po, jo duhet mu doshë, bre. Pa e Serbia, ko qefë qështë me nabo. Tu bu të cëpa cëpa me zveti. Ku ko ma mi se mu doshë, një shqiptor edhe një iranian. Po, shqiptar ju, lotë. Pa, ja, për që pa shqiptar e jo, shlela i lepo zyre. Ti i iranian. Ti një vë gjekon si mercenon. Ja, pa, jo, u bëjt, ashtë të në ishi pak atmosfere. Bali, lotë, e kom një surprizë për ty. Hajde, bolet. Një me bali. Ja, keqop i syve. Qaj, Baljosh? Qere? Knesu su për. Kujer? Qaj, Baljosh? Qere? A për të pëlqen? Vete ku më bo dizajnin me dorë temen. Qa unë ke bolit? Dizajn e ku më punu për ty, Baljosh. Për mua? Po. Maskoj! Bama, su su bolit. Bama, qashtë të zdret naftimin e nga. Ku që kërë? Ti je Baljosh, kërë mi. Më bati o një lata, më bërë, më bërë, më bërë. Bërë, së të bolet. Bërë, anë e shë blok njës bjo adreqë. A, bolet. Ta është boli këto e në gjithë stadion, atë që me po krejtë punën të unë. Pagë në njërës, Baljosh! Mira, boli, mira. E të shko më po pijallë! Pas është? Me po që shpjam pështet djallin. Pas shpjam pështet e djallit? E që shpështim për para. E ramet lija, për kur të kesh nevoj mas shumë ti për ty, thërë kënë telefon, jena kënë të e pjatë su dreqët pjeshkot. Për ti pa djava, s'ja qeshe telefonin. Ti atë në Brazil, me Brazilianka. Mira, bolet, mira se se t'kena egzim, sësu. Mas jem e të tema, mas hena nejme. Jo, pa i, bal, pa i, se kësha dash me pa babjem qështë i kera pishman, qështë e këndru rrugën, tash që shumë t'je marrë, që shumë këtë udhëzu për para. Për pa djava, nuk është. Thërë këra me t'lija në telefon qatë momente, në parë qatë e kur një dufshe masë shumë ti, të si aqeshe në telefonit. Ku mi aqelë, ku mi aqelë që ti e të e dridhë me Brazilianga. Ajde, luje Berlin, luje, o dridhë pak ma knenë. Po të patrejshë, qëmëni, që me patë po më shtema të rejtën për orenë dzyre së rejtë, pale e moa drejtë subë të hamomit. E peshku të kom, balesh. Pa mëtë, subë kom! Edhe kur mënë, subë në kohë se ma këni kërdi. Supe shpeshe që shpeshe, ja unë drejtë që supe një honë, ha? Ja në ndoshe me ditë kur, boba e të fajikë së më ka thirë mu heshë, ko, që apë të me ditë, apë të me ditë stash. Soherë këmë funin me dojë, kur së më ku heshë, edhe gjdo muj, unë jam quka 5.000 frangë. Kur vi isha ku, kësë hëvje, gjenësha, fo ka lajkë dhejshë, dhejshë, ka i shika, të bojë nuk e ditë. Si Brazilione. Garanti babja ke gjithë ati i këngëtorit kapitaltis. E di qëto vene atje në Brazil. Edhe garantia ke gjithë këto femët, e di që i ka posë që e drëdhëshim aty. E di se ti merë shumë vesh në këtë industrinë e Brazilit. Edhe një me babë, që shkojnë qëto femët e Brazilit, kështo këtë roma me të këcime kështo. I lëmi a insan që ishtin mrena që tu, ndo që mrena tu vetën edhe këshin, nërën që njësha si. Ka kalot shëksha bro, ha? Se po më rinë si në kojda sa një jasë këni. Së din një jam i po vonë në rakuna. Nërën, nërën se pjohat dhe e si pjohat në bira bira e bëj. Lot, a ishëm shku në stadium, se e kemë një kërkes, të shka për një luj. Fale. Qështë, a shkujmë stadium se kemë nevojë, me full. Mas më vanën e jëtë një po në stadium. Ha. Ate djemë, ate të fillojmë, qështë që shkallëzëva. Ti perdet, ti pikturat, ti që lullet e gjolla. Qënëm. Hajde. Hajde, sekretor, që ka kërkis? Trener, e kemi një kërkis në si klub me zhvillu një loj mitësore me generata të reja. Adel me kadet, qërja.
Qa janë ata? Ka dëmbërë atë një lojtar të rion dhe i dejmë 14 vjetë. Thmija? Shumë nuk luju në me thmijme s'ba e gomë sekretar? Në gomë bre lotës është mirë me pranume edhe me zhvillu që t'luaj se mu në meronë sytë mirë edhe të federatës, edhe të UEFA-s, medjave, edhe në qëkë këqyre FC Lota që po bënë për generatat e reja, Milon, Klorajo, edhe nuk t'jetë në ashtë edhe në alëshujnë e pare, a lotë? A janë të fërët ata, adhe me lënë mirë? Pa s'ka me rënsi bre lotë është luaj mitësure, e zhvilluaj, edhe sa për syje faqe, sa për media, edhe shijet, apëshe FC Lota që po bënë për generatat e reja, është shumë mirë për imasht klubit të unë. Ka rënsi, që është ka rënsi a lëjë mina je, se me të mujtë të mija, mërë. Ani, gëmë, a të këthejo në përgjizin, se jënë të më pritë, a mi thomë po, a jo, a mi që të adimë. Të i po, o kërëk. E, mirë, po, hajtë se përshkoj për jë thomë, e më. Gëmë, se të kom bli edhe një dhëratë. A i kore po përna? Jasë, po përna i kore. Që telefon të kom bli, flau këtëri. A mo, të adhome një kështë. Hajde, lotë, qëka është? Me mojtë, vesh të telefonin. A dhe jemi allan dikujna me dhondra dikujna me shit kreta, që shma shit e banesën. Po, me të po, të e përdojsh dhe dit. Ja, lotë, unë generu fart. A e pranoj që është e ju? E pranoj, të kry me ki këtë pun, që ma të shë, ja, edhe me të kalzu drejtë saj, pa të thonë qikës ma blenjë një, ku fart e mirë. Ha? Që e më pas ke provoku pak, ha, me logët LDK-s. Faleminderit shumë, lotë, faleminderit shumë, ha. Po, unë generu edhe, për të kalzu drejtë, ke fillu kove të fundit që edhe me banesë edhe këto, adin, po ma din vlerën. Ja, papa. Kontributin tem që e kom pas ndër vite në klub. Papa, qashtë, qashtë. Faleminderit shumë lot. Ani, pra, që e po shkojnë e përorganizoj? E, shumë mirë që e pëndroj edhe kartilin tash. He, lot, ta lot. Hajt, shkaj, shkaj, organizoj, shkaj, hajt. Hajt, hajt. Hanga josh. Ropi i shkin grepa. Kësh? Sekretari e ron grep. Sikur grepi që bjen... Lekë. A ke lëshuat GPS-ën? A kërë gëtë? Lazmena! A që të në tarë bobete? A ke ndërru dëzëna? A ba, po. A disa të dvu glatë së mdalëshin e ku murë që tonë. E pesë asë të babë. Baba, tolë, jam baba. Genial, ko bobi. Djem, se të këna me lujtë një lëjë me të sëre me dhe djem të ri. Thëmi një sopi. Për që është në kanë lip ambasodat së të organizatet e huja, kështë që këna me lujtë me ta. O ko mirë me fitu, adin se të mingën, ata me na mujtë bëhëm përë. Edhe për mojnë atë dhe stërvitje, se mëtës këna mujtë stërvitje. E, ti zëtë shkrym. Papa ti, ti mo nuk i me lujtë me sfëshërë, pa ki me lujtë mbrejtë ansërërë. Si që atër për lujtë që ma mingën. Ja ma qëfar mirë? Mija zonën. O, lotë. Ta njëtën këm lujt me sfëshur të përdojmë shti me lujt më brejtë. Ha, të rëzone, ja? Ja, pe që shto me kryjtë e poshtë pëmbërë. Jo, shama mësaj. Po pëse bes pëndreuni tonë nga pak? Po qka drejtë që një kohë për një pëzitë atë? Lot, na ku lushim në hollë, si i repshin dy golla, o në hisha për tjerë, tani dy golla i këtje të rëkoshe që shto e bajshëm. Qështë të mja bollë në klub, qka për filozofën Pro, Rinerë, ti njerë hinë lunë me sfëshurë, si t'i dojmë dy golla, ti ndërën pazitën delë mbrejtës ansërë, i krahët. Kër t'i dojmë dy golla, tani kalen nga Sulemues, që shtë djenë tonë e kini mindru pazitët gjitha dy golla. Përshëndetje, Lotë, përshëndetje. Vishdishta me njëftu që gjithë shka është gati, ta shë kemi dhe një konferencë, kur të që i gati shkoj. Që konferencë, t'i athemi të sigur e është? Jo, djem. Po ta shka me dhe onë zërë halëm mashëm, ka ka lejë serjuze, kanë thirë konferencë për media, kështë që nuk bëme hu kërqyrë se hu bomi. Lëj serioze, drenësh, po dhe që ti stërvitjet në përshënë në konferencë. Lotë, më falë që për të pëngoj, po nuk kisha thonë që drenushe mi u dhejtë stërvitjet. Adin, jo që najsem, po nuk den. Që për rione, adin edhe u dhejtë stërvitjet, ti vazhdo në konferencë për media. Mosu më kesh kuptati. Jo, më shfarë kesh kuptuni, se cili ka menimin e vetë, lirisht falë. Pa pëse për jebë zërba, problema telefonin në ri. Pa edhe në konferencë, më Ja, lotë, ja, s'po pajtuna. Halu! Kështë vete? Po, kjo ko ka i skodrës mësafire, lotë, të akademista. Po më do gëtë kapiteni ty nëfë. Që shë kjerin me ozim? Blen. A, e këzefshë, a për rritësh, a për mësena, a për të hojnë femna ta.
Unë kom ardh me lujt futbol sot edhe me të mujt ty. Ka me mujt, bre? Ty dhe? Kur hish, shumë sa s'ko, hish, këna me të mujt, se t'këna me të sus. Hajtë se e shumë fush. Hajtë se e shumë fush? Ane, e shumë fush. Dhe dreshi ka me t'hongër, bre. Dreshi me ka me t'hongër, nga mi isha për thamë. Kondë këna me anë thy. Dhe frymë s'këna me lëmë me morë, hish. Në lovë, shë jyrë, një gullë, që ku anë qova. Ko ma alë qova, s'ko ma alë qova. Këna me në sës krejt. Ma bre lot për se fëmijën këta të akademis, pasin mësë ka fjollët me ta. Ma ripe, mësë në shërëdhe, të apenin që përfull. A e di që këna me mujt, këna me jësës, se ta në thujnë e mëjten fëmijën lotër. Hërë bomi, zbako që i shisë, do të me morë së rezesh këtë farë punën. Që edhe konferenës për media? Po, kjo loj motivu se o belat, jo mi të me ru. Po, në që shtoj motivaj, se so ma për... Se shkën, qash ma nartë në gjithë, shkën qështë e akum njës jetës. So ma push, ma push, ma push, të më shtyp njëzën e më që për pjetë. Ha, pishtim vlo me zërë me lukë da, vetë ka ndonë, vetë nga në thirë, unë me zërë nuk i këm shtime me lujtë. Hajtë blashku më stanin se këta e në kepi ligës të porë. Ku, va, apenin, ma, apenin? Ku, ku, që të kemi ma të posiq gësh në ljumë gëtë bolit, fëmijinit e kësë. Ta i këtë kësi, a, o gjitha? Cilis dik? Pa ta drejse më rrë aty! Ha, mirë, hajde, vazhdojmë lotë. Po, brezit, pasu merë. Ko ka pak provokator, po, fëmijë është e lotë, adi nuk bënë humor me ta. A vazhdojmë i lutëm, hajde, po, 5-4, po vazhdojmë. Po, na të gjirujem, lajvjem. E qësh, që ta është përka të gjithë të gjiruam? Bëmë ne që të gjirim, po, dhe... Ik! Ma i mund njështë, që kërë mërët, hene një kamera të moment. O, lot. Po, më më shumë qërë, kamerë, kamerë. E zote. Më orin frimë thellë. El shojnë frimën. Vazhdojmë prapë njëjtë. Më orin frimë thellë. E lëshojmë frymen. Thjesht koncentrënu dhe mënën e vetën me një vend ku keni pas qef me kanë këtë momente. Harojni të gjitha problemet, hollet, gojlet, kredijat, bërgjet. Thjesht koncentrënu. Koncentrënu dhe mënën e vetën me një vend ku keni pas ëndër me kanë këtë momente. Apo mundeni me dëpërtu në menime? Jo, bre, së më po dalë për i stadiumet. Po përse, o shqirimtaur? Po i kom vesh dhe breg, ngu shta më thajten. I kom mërë të nërë. Ha, po shkaj për më delë lota. Familje. Po së merë me atë njëri të koq. Thjesht knaqën menime. Bilen mendimi knaqën. Po së pëmoj. Ta më në nënshkruve një kontrat me rolin e rma prishin. A di që po shë anë e kunat? Qka po shë o njëri i shrofave? Për sholatën të jordë me të rejtë fort. 3, 2, 1... Tu se më të hadë e shë! Në më mërë për njëri kreje! Që hatë lesh mister vit lejtor të amin e rezatov! Po ka dole o lotë me si e bëzër, se më prishin momentin, sa kesh të bo një dësh në shpjellë gadimes. Kjo është tre më shme ushqy shpirtin. Qa ke e me nga përse përpjet gjithë ditën. Kjo është rrim një mënë më koncentru. Qënë e më mësë më shodane, qënë e? Në këni. Qëtë lëjë dhëtë me fitu gjithë syrë se i kumë shtë një fjallë kesh me atë farë kapitinet e ekipes këndështore. Ishtë një farë provokatori. Kështë që dhëtë me dhonë zërë, dhëtë me qky me dhe thënë fush. Së bë pa fitu kur syrë shë i se dreqë i Johan. Asë një gullë nuk bo me pranu. Mëre thënë një akonë dhe qatë të është nevoja. Po me fitu me rezultat thellë du. Ma prej lot se i lëndojnë a fëmin, ata fëmijën o lot. Ma prej se zban bo, bënë më horë o lot. Rëpe shurit ti, mësë më shurit dhe mu. Pra, banë gati me in lëjt, du pitojnë me rezultat fill. Një gull, me bo, mja ollo u ata, s'kini pse dini me pushet e drejt që jo hanë. Jes njën fuf! The champion! The champion! The champion! The champion! A je bo gati me t'mujt? Po, këna mjë tërë gullo. A e që e shojnë fush. Po,
A që e shumë pronë! Ikë ma ke beki dërë që ma ke qitë për? Komohna. Pas pa ke ku me mojtë në dërë tem? Gjumë. Pas ka njës të redrejnë. Pas ka poni fa marketi këtë dëvogën në panki. Po, iftofa për lëtorë me lëtë, tashtë në pjesë parë. Pate për lëtorë, të adin nga dë veti ke mu. Kam të dërëshit, nuk dalë të rishë pjesë parë, pensin pjesë dhjë të tjera të kitu iftu. Sa e kje rrugën? Për të jetin për lotë, të ma qëtë? Sa e kje, për të me ditë? 1000 euro. 1000 euro? E ti mund kështën sa gjysë e lejtorve që paguj vesh të ve. Vesh me sere drejna, me cici, pëza me kecici. Të në ndrejshin, në ndrejshin. Gëmë që më tamë. Javën tjetër e du një zgjidhje, qysh me do një superlinjë. Për që fa zgjidhje me të bëha lotë? Nuk kom zgjidhje. Shlegrujnë! Javën tjetër e du, zgjidhje me tavallinjë. Isha tjerë langa në konferencë. Qa botash? Dobre, se s'ka potim. Që lajvë është të shku lume e mosë, o banë muon. Beqen Lota se ko shpirtin luftarak. Kërë nuk dërzuhet, brave Lot. E si kom dërzuhet lavëruzi me ton artillerie për dërzuhet dëthmive. A në cok! Kërë akum! Bravo, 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 bravo! Hajde Linar, pëtjekum, pëtjekum, hini zhak, Linar, zhak, qashtë, kape, hama gjoll, hama rame, dham, hame, mus me qemi, qashtë. Lot, ka dole mërë, lot, se qërët asabite ka kanë pëtë vëgël, halon, oshtën e bute kanë. Hese, kanë dosh me shti brinat me lotën, që sa gjoll, dosh. Për këtas pas kanë brina, lot, o lot, qërë asgjetët të porë, si pas kanë ndru. O, di, qa bre. O, aki nëjtë rrua me, bre? Tish, tonë, të dreshi, tonë. Që e një menit për të balë kështë ta që bëthë? O, asë po moj mo. Refer. Ndërprej e lujën, ka që mjaftën. Kur me ndërprej lujën? Kur, hish? Jo, ka më lujtë dhejnë, put. Edhe ti nuk vendus, vendus jone. E se ti më pa një që bëthat, dreshi, bëthat. Refer, vazhde, vazhde se qëtë kështë ta. Bre, josh, bre. Lotë, e nëzu me shto, që mi ba? Jo, me josh, këthejnë vush, këthejnë se kalitët, i vynë të sëves të fërë. Qërë? Hajde t'jem, hajde ma gjohë, qështë? Sësa i e ma sekretor? 30-0 lotë. Djem, hajde edhe pak, jepni edhe pak. E kësha lotë me qikash, me lotë, se bëllë ka dhënë gullë atjem. Ja, hitë, se panalojnë e një gullë nga bimisht e hurë, bomi. Djem, vajta! Mështë një qëtë një qëtë edhe pak! Ve që ju këna sëvës, la? Shka në pinë e ka i redrejnë që atë, fladet në shpikërtin. Ve, jo, shbe. Lot! A nuk është pak tepër 32-0? Për qka tepër? Po marrë, bro, me fmi keni lujt, ishtë do është pak konsiderat për ta. Pse mërë konsiderot me posë për ta? Qysh mërë, pse me mërë, për qka mërë, hajt? A henën vetë, a ju thashën e najsen, kjo fusho, futbollo, tëra me të sko. Vetë ka ndosht, qesha gjinë. Këtë është mështu me lotën, qesha gjinë. Po kjo loja u konë për mbështetje për gjeneratat e rejat futbollit, me edhon kurajo. E jo me ja u gërdit futbollin, latë marrë dhët me tarë. Kënë me mjërë morë. Vjen këtë këshepat moj moral, kujna se! Majmuni, majmën, lotës mi thonë ashtë të. Bruta Lota. Qapa të bejoshe dhe ti! Ashtë të kalëzaj që sekretori shkoj dikone, hajë për cilë. Jec! A këllo mirë i koordinatët e josh? Po, Lota, që ko ka shku të ozonë, hajë. Qen. Lot, s'ma bëjsh edhe mund një qësi dërate. Telefona?
Ajo është edhe pse ja puna ndalot sekretari telefonin. Vesh me përcil ka bashkën. Valla lot, veç është të bën shpenzime, po vraje. Vraje që janë ngomo. Jo, është mundë vetë grabos si shprehi që ke fjon. Po lot, deri ta vrojt një tani mbiket më stafa. Gëm, kam i me pi dhe i të rruhet, rrinë është në kera pëjina. Ho bon. Ti sai di quanto mi posso? Mi sono già detto io, sto parlando in coscia. Që të i pas kanë ta, ketë klientat. Qërë më herë? Kla ko një muza, këtu i pas kanë mjëllë flekt. Nëjnë, që të mi muza kusore? Ku jash, jash. Qërë e sëllë zinone, kë që jem ke lojme? Qërë që sa njëri, a, vave, elita, rubdi. E moli, kë që pa bat e bote. Pa, qëk. Ja shardesko. Ja o shardi kemi e lakë. Po, do se lëf më patën prishe, i kom li për opa. Ta, të dhe, që mos me kalëzum me josh? Më ka orë kesh piti. Josh, që pa thugre me qile dhe natë një qësi o zënë herë, a pishe kitë këta vipat, ka kanë për mjërës të flekët. Vëlla, po, ljota dhe, unë e kumë qyrë kam i kanën që ajo e dimi bo këtë punë. Ta kësha një mu përët. Që të apore, se a ke posa një një o qëllë. Te ke po përshamë ku që kesh në deti, ose në bazanë. Qy se janë qëllë. Për morëm që to. E da t'ja gjumë ato tjetër ku e kanë fitimin. Hec. Friqonë. Hec me ja u shala i nje. Të e pëmenu karikën të amkuna, a ty balësh për ty e pëmenu me të ndresht me i përbal me e, ti ullësh këto balësh, baj, ku e bani? Që ta vëllin, ti bitat e në tene i këm shumë të mira, ja këmë dhonë ajteni të tezës kërë patë martu. A besën, krejt e gërot më patë në lypë erneken, po, si ja këmë dhonë se këm shkri men të. A, ko ja në unë pas ke shkri men, a? Po falloj është gjimtarë. Pojmë ka të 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 të. Ej, ej, shmu, pak titët mi dhonë. Po ju duhet më dashë, bre. Aja Serbija ka qefën a konere që të të botë cëhë me zveti. Po ku ka ma mirë se më dashë një shqiptarë dhe një irem jam? Se këta jenë fëmijën të akademisë, më mësë o kapë me ta. Ali, për shurë vazat një në shuj, mësë më shërdat e mu këtë. Tja, për një që pa full, kam e të bujnë në vetë mujtë. Hela, për shtje vëllon me zërë me lukëta, vetë ka ndonë, vetë në kanë thirë, unë me zërë në ikëm shtime me lujtë. Hajtë vlashkë se këta në të ligë sportë. Kuk, Ech, këtë kejni me të këpëshitë. Banekat. Ku, që ke i mirë me të përpëcit, gërës në ljubë letë bovet, thëmi një letë kësë. Kënë, po, i letë kësë, a? A për mëni me dëpërtu në menime? Jo, bre, sëm po dalë prej stadionit. Po, pëse që të rinë tërë?
O i kum vesh do brek ngushta më thajtën, ja ku mor nonës. Bash për dhe me ditë pëse e mon gëjnë qenj, ata rëgë për moja qka? Josh, o Josh e dresh me ti për flasë. I këpër mas ma frasës, nuk për mëni me druheq. Po pëse e kem ka dash janë, qatë këm bau? Gjie, gjie Josh. O zdrauli, hop.